Komisioni Europian do të prezantojë të mërkurën metodologjinë e re të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Megjithse ky dokument vjen i propozuar nga Franca, e cila është shprehur skeptike për çelën e negociatave, Komisioni Europian do të propozojë dokumentin pa kushte të reja shtesë për Shqipërinë. Qëllimi ynë nuk është të ridizenjojmë politikën e zgjerimit, nuk do të propozojmë ndryshime në kushtet për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kushtet janë shumë të qarta, nuk do të ndryshojnë, nuk do të propozojmë të ndryshojnë rregullat. Ajo çka do të propozojmë nesër është të bëjmë procesin e negociatave më të besueshme, të japim një drejtim politik më të fortë, dëshirojmë të jetë një proces më i parashikueshëm dhe më dinamik. Komisioneri për zgjerimin Oliver Verhelyi do të prezantojë metodologjinë e detajuar të zgjerimit në Komitetin e Politikave të Jashtme në Parlamentin Evropian, e më pas, ky dokument do të prezantohet vendeve anëtare. Dokumenti u propozua nga Franca pasi presidenti Emmanuel Macron nuk i dha Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut mundësinë e çeljes së negociatave në muajin tetor.